Pardon, da bo že. Je tam druga dobra droga, ni tako, jedno vse dole. O, kam je? Kaj mi vse ne? Ajde, ajde. Janë futur në problemat atë të sizani. Qo që gatuaj në të brëndë. Mirë, të urojnë që ndërë. E do një kodra kitë të ti. Unë do të vaja për jam i lokalit. Ske që në e fare. Do të rrasë në të lokalit. Ajde, Franklin! Mirë, mirë. O bjerë në atë kamarierin. Ua e kohë. Me lësejnë e ke këtë. Kamarier hikë me pyja. Ajde, suar shumë. O, kompi, kompi, duar. Shikoj do një diram në live, të dojnë da shikoj. Duar. Hajde shikoj. Dojnë da shikoj live. Hajde ta u kërë. Hajde këtu, hajde këtu, hajde këtu. Hajde këtu. Hajde këtu me mu. Dojnë da shikoj live. Hajde këtu me mu. Dojnë da shikoj live. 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 Një vipër i masë të dalë. Rini aljatë në këtë. Unë e burë i sajtë, po të shau në një tyje me këtë zihër. Një qëtë e burë të dhijë të ujë. Bravo i qëtë. E dhe unë burë i asaja. Në një herë në debatoj për të se kemi në i pak në ajësi. Kjo sot, po